Kryeministri Abdullah Huti tha sot në Bruxelles se bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nuk kanë alternativë, dhe se vendi ka pjekuritë e nevojshme institucionale si shtet për të tejkaluar çdo situatë me të cilën përballet. Ai bëri këto komente pas takimit me presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel në kuadër të vizitës që po zhvillon në Bruxelles të parën që kur mori mandatin. Zoti Huti, i cili anuloi udhtimin për në Shtetet e Bashkuara, tha se megjithatë bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë duhet të vazhdojnë. Dialogu nuk ka alternativë. Atë që po them është që ne tani kemi maturitetin e nevojshëm institucional si shtet për të kaluar çdo situatë në cilën përballemi. Ai tha se çështjet që lidhen me drejtsinë, siç ishte vendimi i djeshëm, nuk duhet të komentohen, por duhet të respektohen plotësisht. Kryeministri Huti tha se në takimet me zyrtarët e lartë evropian është duke trajtuar çështjet thelbësore të Kosovës. Sigurisht çështja kryesore që unë shtrova drejt tash në takimet që kem pas këtë mëngjes dhe në takime tjera që do të kemi në pjesën tjetër të ditës është çështja e liberalizimit të vizave. Ne kemi plotësuar të gjitha kriteret, edhe si qeveri kemi një fokus të fuqishëm në rend dhe ligj, në sigurimin e transparencës në qeverisje, edhe zbatimin e qeverisje të mirë. Besoj që ky është një proces edhe një çasje që duhet të respektohet nga institucionet e BE-s që qytetarët e Kosovës sa më parë, sikur gjithë qytetarët e rajonit të lëvizin lirshëm pa viza. Vizita e kryeministrit Abdullah Huti në Bruxelles ndodh në një periudhë të paqartë për Kosovën, lidhur me vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, që është edhe kriteri kryesor për të dyja vendet drejt integrimeve evropiane. Muaj korek ishte para parë të shënonte rifillimin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, por tash është e paqartë nëse kjo do të ndodhë pas situatës më të re në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.